المسائل الثلاثة. تري تشتيت. المسألة الأولى فيها إفراد الله سبحانه وتعالى بتوحيد الربوبية وبالأسماء والصفات. تشتيا فار أشتيتا نسويم اللهم ما توحيدا أزتريمت لما توحيدا أمرا لتسلسيمة. المسألة الثانية فيها إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. تشتيا دوت أشتيتا نسويم اللهم ما أظلم دايتي. وأن الله سبحانه وتعالى لا يرضى أن يشرك معه أحد كائن من كان نبي أو ولي أو جني أو صالح أو ملك. Dhe që Allah nuk është i knaqër që t'i shoqërojmë ne në adhurimin e tij asgjë, qoftë ai person me laçe apo profet apo edhe gjëra të ngurta, ndrua e ngurta apo çfarë do të thotë. Al-mas'ala ath-thalitha al-bara'a min ash-shirk wa ahli. La budda an al-muslim yatamayyaz 'an al-mushrikin, 'an al-kafirin, 'an al-yahud, 'an an-nasara, 'an al-majus. Çështja e tretë është që të denoncohemi nga i lojtarët. Kush do qofsh ata i lojtar, qofsh në qifot krishter, apo pagan, apo qka do qofsh, pa tjetër muslimani duhet të ketë një dignitet dhe të dalohet prej tyre. Ja bra, bi kalbi, i'tiqad, i'tiqad, në kull ma ali l-kuffar, hu kufr u dhalal. Pikë së pari duhet të denoncohet me zemrën e tij, të ketë bindje që gjitha ato fejt tjera prej islamit, janë në rrugë të kotë dhe të gabuar. Wa yusarrih bi lisani yaqul hadha innani bara'un mimma ta'budun wama ana min al-mushrikin. Pastaj këtë duhet ta deklaroj me gjuhën e tij, të thot un nuk jam prej lojtarëve, ose të thot un jam i denoncuar prej asaj që ju veprani. Wa bil bara'a bil jawarih la yusharik al-kuffar fi 'iyadin fi ihtifalatin fi tuqusin fi libasihim. Pastaj duhet gjithashtu që këtë denoncim ta bëjë me vepra, pra që të mos merr pjesë në festivalet e tyre, në adhurimet e tyre, në gjërat ngjashme të kësaj natyre. Kayfa nata'amal ma'a ghayra al-muslimin, ma'a al-yahud, ma'a an-nasara, ma'a al-kuffar. Pastaj çështja tjetër që na intereson është se si ne të veprojmë ose si të sillemi me i lojtarët dhe me pabesimtarët në përgjithësi. Natawassat fi at-ta'amul ma'hum. لا نتعدى عليهم لا بالقتل ولا بالسب ولا بالشتم ولا باخذ الاموال نفي لهم بالعهود التي بيننا وبينهم. بيكسباري دوت تيمي مساتار كارشيتيره دوت تمسي بيم فادريت اتيره تمسي افيم تمسي ماشتروين تمسي تراتويم لا تيبن بوهمي مارفيشيفه تشي كيمي تليدورا متا. ومع هذا لا نشاركهم في اعياد في احتفالات في طقوسهم في لباسهم. Me gjithë këtë, që nuk i bëjmë padrejsinë, ne nuk i bëjmë partneritet dhe nuk i shoqërojmë ata në adhurimet e tyre, në ritualet e tyre e kështu me radhë. Ne ta'amal ma'an fil bay'i wash-shira. Bëjmë, do thotë, raporte ndërsjellta me ta në shitblerje e kështu me radhë. Ne ta'uhum ila Allah. I thrasim tek Allahu azza wa jalla. Nansah lahum. I këshillojmë. Wallahu nuhib lahum al-khayr wa huwa ad-dukhul fi din an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu 'alayhim min an-nar. Kemi dëshirë që të hinë ata në fejnë e të dërguarit fundit Muhammedi s.a.s. dhe nuk kemi dëshirë që ata të jenë nga banorët e zjarët. Wala në gëshëm, në kul hadhe lëdhi antum të siru alej, ju addi bikum ila al-khulud al-abadi finnar. Dhe pasaj nuk i mashtrujmë ata duke thënë që jenë në rrugë të mirë, dhe përse deklarujmë dhe ju tregujmë që kjo rrugë që kene marur përfundimi saj do tjetë në zjarë. ما شاء الله سبحانه وتعالى لنا ولهم الهداية والله أعلم. اللي يسمى الله بالنيل هذا برتاع الزم الله أدن مسلمين.